Kryetari i Nismës Social-Demokrate Fatmir Limaj nuk ka pranuar të jap detaje për takimin me kryetarin e vetvendosjes Albin Kurti. Ai ka thënë se ulja në tavolinë nuk do të thotë që pajtohesh me atë që bisedon. Sipas tij, përgjegjësia kryesore është e tripartive të para. Këto tema janë shumë serioze, që me 2 minuta nuk përfundojnë as të sqarohen. Unë gjatë jam në politikë, kam dëshirë të jemi kujdesshëm, besoj ditëve në vijim, do jem në intervista më të gjata dhe do të jap mendimin e vizionin ton. Ajo që dua të them e po ndodh tash e 3 muaj ju i dini, jemi licencuar në publik, kemi bërë thirrje që për tema nacionale, forcat politike duhet të bisedojnë, edhe kur nuk pajtohen. Ulja në tavolinë nuk do të thotë që pajtohesh, nuk ka asgjë u pajtuan nuk u pajtuan, sa është në intervistë do të shpalosim vizionin e nismës. Kosova ka nevojë urgjente për themelimin e institucioneve dhe kjo do të bëhet përmes bashkëbisedimeve. Edhe nesër me shku në zgjedhje, pas nesër duhet me ul me bisedu. Kosova është shtet në shumë të lashe, duke kemi luksin në osjell, si të tjerët në rajon. Të 3 partitë kanë përgjegjësi të mëdha për të dhënë kontributin që Kosova të ketë institucionet, ka thënë Limaj. Limaj tha se së shpejti do të krijohet shumica parlamentare. Sigurohesh që së shpejti do të ketë shumicë. Kur bisedoni ka një kodë të komunikimit, nuk mundesh me thënë po ose jo, duhet më gjërësisht kërkojmë një kuptim. Duhet ta keni krejt këtu ku jemi. Ajo që mund të sigurojë është se nisma do të japin kontributin për të tejkaluar krizën. Limaj tha më tutje se duhet me primet e vendime që kërkojnë kompromis. Kjo do të thotë që po ndodh, ne jemi në rrugën e drejtë. Po tregojnë që po jep shpresë, në Kosovë po bashkohet zërat racional, në kohën kur dominojnë papërgjegjshmëria dhe arroganca politike, kur ka nevojë për zëra racional, kur kuptohet politika që është bashkëbisedim. Jo rrallë të muajt e fundit kemi parë që është keq kuptuar të qenurit politikan. Jemi parti serioze e pjekur politikisht, dim të ballafaqohemi me sfidat. Shteti i Kosovës është mine, jemi të zgjedhurit jo për të bërë gara, por vjen një moment që duhet të fitojë Kosova. Politikanët që din të bëjnë kompromise, din të bëjnë zgjedhje, po bashkohemi burra dhe gra, që ky kjo platformë të fuqizohet, po përgatitemi për zgjedhjet lokale, por edhe për të marrë përgjegjësinë institucionale, për aq kohë sa i takon kësaj partie, ka deklaruar Fatmir Limaj.